Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot ju kam sjell një tjetër recetë për përgatitjen e biskotave për tavolinën e këtyre festave, apo edhe për të surprizuar miqtë dhe familjarët tuaj, jo vetëm me pamjen, por edhe me shijen që këto biskota kanë. Gjithashtu, këto biskota mund t'i përgatisni edhe për çfarëdo rasti tjetër në familjen tuaj, pasi vërtet që ja vlejnë dhe duan shumë pak përbërës. Për përgatitjen e këtyre biskotave, un kam përdorur 150 g gjalp të butë dhe tek tasi ku kam gjalpin, kam shtuar edhe 2 lugë gjelle me qumësht në temperaturë dhome. Më pas në tas do shtojmë edhe 5 ose 6 lugë gjelle me sheqer pluhur, por sasinë e sheqerit e vendosni vetë se sa të ëmbla i doni biskotat. Më pas masën e gjalpit dhe sheqerit, i trazoj mirë me një pirun, duke u munduar që ta bëj masën sa më kremoze. Dhe kur mendoni që sheqeri dhe gjalpi janë bërë masë e një traqme, në tas do shtojmë edhe një kokër vezë. Tani masën e trazoj mirë e mirë, derisa gjalpi të përthith të gjithë vezën. Kur masa është bërë e një traqme, në tas do shtojmë edhe gjysmë lugë çaj me baking powder ose pluhur fryrës për ëmbëlsirat. Dhe më pas do shtojmë edhe 3 gota e gjysmë me miell. Po të doni, miellin e shtoni pjesë-pjesë në mënyrë që të kontrolloni butësinë e brumit. Rëndësika që pasi ta punoj mirë miellin me përbërësit e tjerë, në fund fare brumi duhet që të dalë i butë dhe kur e prekni, brumi duhet që të shkërmoqet. Pikërisht në këtë pikë do e kuptoni se sa i mirë është brumi. Madje këtë recetë mund ta përdorni për të përgatitur biskota dhe gurabije në forma apo mënyra të tjera. Pasi vërtet që ky brum del shumë i butë dhe i mirë. Pasi brumin e punoj mirë dhe mendoni që është gati, tani brumin do e hapi me një tërhollës, duke i dhënë formën e një pete me trashësi as shumë të hollë dhe as shumë të trashë. Pasi hapim brumin, tani presim format që dëshironi. Unë kam përdorur format që kam në shtëpi, por ju i bëni si të keni dëshirë. Pasi kemi përdorur të gjithë brumin që përgatitëm, tani nga format që prem do kryojmë çifte biskotash. Mos harroni që për çdo formë që prem të kryoni dhe një biskot tjetër, pasi më pas të gjitha biskotat do i mbushim me reçel. Pra si që keni biskotat, do kryoni dyshe-dyshe, një biskot normale dhe një biskot me vrim, dhe këtu do veprojmë me të gjitha biskotat që kryuam. Më pas të gjitha format e biskotave, i vendosim në një tepsi të lyrë me gjalp, ose mund të shtroni një letër për pjekje, dhe aty rendisni biskotat me radhë.
Më pas, biskota do i fusim në furën që e kemi nxjerrur që më parë dhe i dolëm të piqen në 180 gradë Celsius për 8 ose 10 minuta. Më pas, biskotat i heqim nga fura dhe i lëm që të ftohen mirë. Pasi biskotat ftohen, ashtu si që janë, do i sëpërkasim sipër me sheqer pluhur. Këtë e bëjmë pasi në fund, pasi të hedhim reçelin, nuk i sëpërkasim do si duhet me sheqer pluhur sipër. Pasi sëpërkasim me sheqer pluhur, tani biskotave që nuk kanë vrim, do vendosim sipër me një lukë të vogël reçel sipas shijeve dhe dëshirave tuaja. Mirë do ishte që reçeli mos të ishte shumë i hollë, por të ketë një trashësi të tillë që kur ta vendosni sipër biskotave, të qëndrojë aty dhe mos të rrjedh apo mos të dal anash biskotave. Unë kam përdorur reçel kumbulle dhe reçel karote. Për reçelin e karotës, nëse e kërkoni recetën, e keni të publikuar disa kohë më parë në kanalin tim, këtu në YouTube. Pas u vendosim reçelin si për biskotave, si për të u vendosim me kujtes biskotat që kanë vrim dhe kështu do veprojme të gjitha biskotat që kemi. Më pas mund të servirni për mishin tuaj, për të kënaqur familjen apo dhe për t'i dhuruar për gjatë ditëve festive për të afërmit tuaj. Më besoni që do të kënaqen shumë dhe sidomos pasi keni bërë me zemër dhe me shumë dashuri për ta. Në këto ditë festive, nuk ka më mirë sesa të dhuroni dashuritë e miqtë dhe familjarët tuaj, edhe ndonjëherë mjaftojnë gjeste të vogla për të shprehur dashurinë dhe mirënjohjen tuaj. Unë dua t'ju uroj të gjithëve që të keni ditë sa më të bukura pranë familjeve tuaja. Mos hezitoni që të abononi në kanalin ton, pasi do të sillim shumë receta të tjera, të ëmbla dhe të kripura për gjatë këtyre ditëve. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës, deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.